Albinin e kam, për zemër e kam. Edhe hallall i koftë, çka ka punu. Po mirë tha Albini, tha qysh të harxhojsh rrimë dhe qashtu pagun. Do me thonë ti e ki pikë dobët Albin Kurtin. Albinin e du shumë. Jo mo një një javë para zgjedhjeve veç me votu. Çka mendon që ka me ndryshu Albin Kurti? O, këtë e ka ndryshu vallahi. A ka çliru Mitrovica? Për zotin një hap s'kom guxu tani na me shkel. Mos i shliroj, i kum ra s'kem s'kej, vallahi. Do me thonë? Mërgimtarët janë të lumtur me ta. Vallahi nuk ka mërgimtar që nuk e përkrah. Që i ka rrit dhe pak do pare për fëmijë ka dhonë, për nona, për asi, pagat po rrit. Shti me punu burri me shoqen, që 1000 marrin, po në Zvicër paga mesatare sillet 4-5.000 frank. Për një familje s'mund me ia dalë, me qëto pare. Unë vetë kom punu dy ndrrime, trija. Nëse ishe konë ma i ri, që tash a ishe kthy në Kosovë? Jo, po s'isha kthy as nëse ku shkojnë krejt edhe unë isha shku. Përshëndetje. Përshëndetje. Shpresoj që je mirë. Po, elhamdulillah. A po na tregon pak ku po mendon me shku që tash? Tash, tash momentalisht jam tu udhëtu për Zvicër. Po. Po, përndryshe jetoj në Zvicër. Në Zvicër jeton? Në Zvicër, po, në Thun. Ku pe kalon kohën? Ma shumti vallaj unë e kaloj në Kosovë. Në Kosovë e kaloj ma shumti. Po tash po duhet me shku se ve fëmijëve pak. A, janë, a, a ke mendu najherë me marrë familjen edhe me u kthy në Kosovë? Jo, jo. Po s'kthehen fëmija, se unë ma shumë rri në Kosovë tash, unë tanë tanë kohën e kaloj në Kosovë, ma fëmija s'kthehen, ma kanë formu shoqninë atje. A i ke ra pishmon që je në Zvicër kur je kur? Ja, kurrë hiç. Kurrë s'i bi pishmon se kushtet kanë qenë të asisoj që... A janë kushtet që po thojnë edhe tash, se është paga 4.000 euro? 3.000 euro. Po këta të rit, po këta të rit s'e di be, pagat mira këto tash, amo këta të rit po lakmojnë tash. A mendon që rinia po mashtrohet pak? Në bazë të informatave, nashta edhe të gabume që po merr puna pagës edhe po dalin tani. Po po dalin be, pe, s'e di çka me thonë. Pi lakmojnë be jetës ma të mirë, Ajo në pyetje, jetën jeta ma e mirë. Jeta ma e mirë, nuk ka ma e mirë se në Kosovë. Po thuj pagat janë, po mashtrohen ma të kthy, nëse ishe konë ma i ri, që tash a ishe kthy në Kosovë? Jo, po s'isha kthy as nëse ku shkojnë krejt, edhe unë isha shku. Po si shkojnë shoqëria krejt. Do me thonë ti je pajtimi që rinia po dalin? Jo, nuk jemi pajtimi që po dalin, mirë, po se kushtet edhe këtu tash janë të mira, rrogat të mira, jo qaq të mira se kur në perëndim, po në perëndim nuk ka ashtu të holla. Pagat nuk janë bash, sidomos tanë në Gjermani që po shkojnë, nuk janë, nuk janë pagat ku ta di jo. Në Zvicër është tjetër punë. E cila është paga mesatare që rinia pe lshojnë Kosovën edhe sa paguhen atje? Në Gjermani a në Zvicër? Në Zvicër. Po në Zvicër shembull paga mesatare sillet 4-5 mijë, 4-5 mijë frank. 4-5 mijë frank. A mendon që janë të mjaftueshme që ato Nuk janë. Për... Për një familje s'mund me ia dalë, me qëto pare. Po me nis thelbin e jetës, si rinia po thelbin e jetës, shembull. A mendon që mundën me arrit ma shumë me atje? Mund, për në Zvicër mund, se shembull edhe shoqja hin punë, edhe vetë në punë, dy rroga, një rrogë e shparit, mund me jetu. E ti me çka merresh atje, çka punon? Ja, unë jam tash në pension. A, je dalë në pension, ja, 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 unë kom punu do punë grave qështu me pemë perime, një 21 vjetë. A ke mujtë me ia dalë me qëtë punë që e ke bo? Vëllaj, jo, se unë kom punu 4 fëmi, shoqja s'ka punu kurrë hiç, unë e vetë kom punu dy ndrrime, trija. U konë e vështirë? E vështirë u konë, në atë kohë, në atë gjeneratën teme u konë e vështirë. Mirë po tash këta të ritë. A je lodhë qaq shumë najherë prej punës edhe ke thonë po du m'u kthy në Kosovë? Ja, ja, kurrë hiç, ja, ja, se... Me thonë e ke pasë ja, ja, kushtet, në Kosovë? Kushtet s'i kom pasë më të mira këto shembull, dhe pa tjetër kom dasht me, me vazhdu jetën në Zvicër. E fëmija tu me qa merren atje? A kanë firmë po, vetën? Jo, nuk kanë firmë vetën, njoni punon në bibliotekë shtetit, në Bern, tjetri është kësi nxemje, planet nxemjes, po, me një firmë, që është unë pensioner. A ka ndodhë najherë najoni prej fëmijëve me thonë babë unë po du m'u kthy? Jo, mo çfarë, po ata janë rritë atje në Zvicër, kanë lenë Zvicër shoqninë atje. Do me thonë asë jo, nuk e jo, jo, hiç kurse. A vin me vizitu? Po, me vizitu vi, po gratë i kanë të këtuit. Po se vetë grave vinë edhe ata, se kanë qare, se gratë i kanë prind këto. Po. Ata jetën... Çfarë mendimi ki për Albin Kurtin? Për zgjedhjet që e kanë, se tu e pas parasysh që ju mërgimtarët keni ardhë, keni votu, po, e po, keni përkrah shumë. Po më prek në atë pikën e dobët në Albinin, Albinin e kom, për zemër e kom, edhe hallall i koftë, çka ka punu. E çfarë mendimi ki për një përqindje të vogël që po thojnë erdhen? Këta mërgimtarët e votun, tash neve po na nalin rrymen, kursimet e mdhaja, shpenzimet e mdhaja. Po mirë tha Albini, tha qysh të harxhojsh rrymën dhe qashtu pagun. Shembull ti, shfrytëzoje pak. Do me thonë ti e ki pikë dobt Albin Kurti. Albinin e du shumë. Çka nëse s'kish fitu Albin Kurti qëtu? Po s'kisha bo kurgjo, s'isha mytë, mo, kryesore. A je ardhë ekstra për me votu Albin Kurti? Kum ardhë pak ekstra. Pashtë është kum pas me ardhë, ama jam ardhë një javë para zgjedhjeve veç me votu. Çka mendon që ka me ndryshu Albin Kurti? O, krejt e ka ndryshu, vallaj. Çka për shembull? Pasha zotin, krejt e ka ndryshu. Po s'po di m'ja nisë rend që isha me thonë. A e ka çliru Mitrovica? Po, numër një më hiç mos flasëm për atë. Unë kum qenë, për zotin kum qenë. Para se m'u çliru kum qenë. Me një shok, deri te ura aty, ku është e Ibrit aty. Për zotin një hap s'kum guxu tani na me shkel. Mos i shliroj, i kum ra s'kem s'kej, vallaj. Do me thonë prej se e ka çliru Albin Kurti Mitrovicën, ti edhe ma shumë ja jep përkrahje. 2 milion për qind ja jep përkrahje. E du kështu si, si lider. Edhe ka bo, edhe është, kam 100 fote, kam me të të bo. 100 fote? 100 fote kam me të. Nëse e kishe po që ta është cila shkon kërkesa jote që i kishe thonë bëni ma mirë për Kosovë. Po, po, janë edhe do. Çka mun me bo ma mirë, shembull. Mjekësia. Puna mjekësijës duhet pak me me këshyrë pak, me përmirësu, janë do gjana hala, do tjera, mo mirë ka fillu edhe ishalla i zgatë, kështu ka shnet, se mirë t'i shku shumë. Mërgimtarët janë të lumtur me ta, janë të gëzuar shumë. A, vallaj nuk ka mërgimtar që nuk e përkrah. E pse ju të mërgimit po bëni që kaq shumë mas Albin Kurti? Po bëjmë se ai ka bo ve për neve, po që s'ka bo ve, që i ka rritë dhe pak do pare për fëmi i ka dhonë, për nona, për asi, pa shme, ajo mjafton, ajo mjafton. Për pas parasysh që ma moti nuk ka pas. Po nuk ka pas, të pare, kur ka pas, u konë ato qeveri të kalume, mirë po, çka kanë dhonë? E tash kë, do më veç për popull të mendon, e pse e kritikoj, s'ka bo ata, s'ka bo ata, ama nuk është pas qas. Çka ju kishe thonë atyne që e kritikojnë Albin Kurti? Jo, ve këtënë, po thonë ka Albini, vëllaj me korrise, aty rri me shoshni shumë, jam me qërat parti, aty këtënë ve po thonë ma mirë, ja qetës. A kina i shok që është qaq i flak mas naj partie tjetër edhe Ka, që shoh, unë rri me gjithë, unë s'kam kurgjo, jo pse e përkrah dikush PDK, a LDK, unë rri non stop me ta, s'kom një farë problemi s'e kam ja. A ke, a ke mundu njëherë me i bind, ta shajnë? Po vallaj ka njëherë ma shajnë, po mu unë, çka kom i bo i shkreti? Vallaj, po se ma shajnë ka njëherë, po çka me bo. Çka ju thu ti? Po shka i dhëmani për shane, shane, po so që ashtu, se unë s'jam një që jap kthej, aty me të shane. E, mirë, mirë, unë për vetë jam i knaqën. Çfarë këshille ja u kishe për rinisë, mos me lëshu vendin? Po si di be motër be, po s'ka be me Kosovë, vallaj me liri të Kosovës nuk ka, edhe që beshe që pagat po rriten, shti me punu burri me shoqen, hiç ka këtë të shinë, 1000 marrin, banesë nuk pagun. Cila mendon që shkon një pagë mesatare për një të ri që me mujtë me kriju jetë vetë dhe mos me lëshu vendin tonë? Po është rrim shtren, fol mi drejt, me pas pagën 1000 euro, shkon, asnjë nuk i shku. Jo. Këta të ri, se shumë vetë i ditë punon 2000 euro, po 1000 euro paga ti shkon, asnjë nuk i shku. Po të thom një herë motër se nuk ka me Kosovë. Për zotin nuk ka me Kosovë. Hiç s'ka. Këtu be rritet njeri ka diplom dite be rritet. Vit një shasë A ke vendu njëherë me, me ardhë prej Zvicre edhe me kriju biznes tonin këtu? Ja, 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 kum lonë biznesin në keti kum lonë. Ja, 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 unë... Hec me në Ja, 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 unë e vesh kafëm kafe në xhami, në xhami, heci, që të i kom shti prioritetet, që të janë prioritetet mija. Ja, ja, i kum lonë biznesin, ja, kum lonë fëmijëve krejt. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë edhe për juve. Albinin e kom, për zemër e kom. Edhe hallall i koftë, çka ka punu. Po mirë tha Albini, tha qysh të harxhojsh rrymën dhe qashtu pagun. Do me thonë ti e ki pikë dobt Albin Kurti. Albinin e du shumë.